Bashkëpunëtori i drejtësisë që humbi statusin Henrik Hoxha rrëfeu njohjen me shokët e tij të dikurshëm të krimit. Ai u përgjigj avokatit për krimet që akuzon prokuroria e posaçme dhe si mori porositë. Një person që ishte vënë nën shënjestrën e këtij grupi kriminal ishte edhe Oti Kila, i arrestuar më herët për llogaritë të njëjtit hetim. Henrik Hoxha thot se emrin e tij e lexoi për herë të parë në listën e Nuredin Dumanit, listë me të gjithë personat që ai do të ekzekutonte. Festim Qolin e njoh prej 20 vitesh. Ai nuk më ka folur ndonjëherë për Nuredinin. E kam njohur tek ditëlindja e festimit. Festimi më ka treguar se Elvis Dedjen e ka pasur ortak. Nuk e kam kryer unë vrasjen e tij dhe nuk e di kush e ka bërë. Nuk më mbaj mend të kem qenë me festimin ditën e ngjarjes. Nuk kam folur ndonjëherë me Nuredinin për këtë ngjarje. Jam i përfshirë tek vrasja e Dorian Shkozës. Porosia ka qenë e krymit, Erion Alibeajt, por ndërmjetës ishte Nuredini. Shkak ishte pretendimi i krymit se Dorian Shkoza kishte qenë tek vrasja e familjarëve të tij. Nuk ishte informator në atë ngjarje. Elvis Dedja u vra në vitin 2012, ndërsa një vit më pas u vra edhe ëma e tij, Fatmira Habili Dedja, e cila nga dosja plumbi i art rezulton se shkonte për ditë në prokurori për të zbardhur ekzekutimin e të birit. Ata donin ta vrisnin fillimisht teksa shkonte në Varreza, por mund të zbuloheshin, ndaj e inskenuan krimin e rënd si grabitje.